Që kur të pash për herë të parë më pëlqeve zemër. Ty të kem unë ëndërroj, nuk dua tjetër femër. Për gjithë pengesa përpara më duhet që t'i kaloj. Përqendrohem te ty, gjendje që të kontrolloj. Nuk më zë gjumi natën sepse kam rënë në dashuri. Miliona yje ka në qiell, por asnjë nuk është si ty, je e veçantë. Gocat kalojnë pranë s'më bëjnë përshtypje. Jo, nuk e prisja që në botën time do zbrisje. S'më bën përshtypje më edhe zhurma me çunat. Po shkëputem nga gjithçka, se kështu më erdhën punat. Me mërzitjen, të sjell një qejf, më bën të ndihem mirë. Qëndron pranë gjithmonë, në çdo moment të vështirë. Baby, si thua, unë kam dëshirë që ti të jesh me mua. Nuk kam nevojë vetëm për seks të dua për grua. Të bëjmë fëmijë, familje, jo thjesht të kemi lidhje. Kaq kisha për të thënë, nga ty unë pres një përgjigje. Kam nevojë të të prek, të të ndjej, sepse ke tipin që unë e pëlqej. Kur jam me ty çdo gjë duket okej, dhe çokollata plasën këtej. Kam nevojë të të prek, të të ndjej, sepse ke tipin që unë e pëlqej. Kur jam me ty çdo gjë duket okej, dhe çokollata plasën këtej. Të hëngsha zemër një si shpirt e ëmbël si çokollat. Sa herë që të shikoj më ngrë temperaturën lart. Jam me fat, në sytë e mi shkëlqen si një diamant. Edhe të dashuroj sa dashuroj muzikën rap. Të dua pran prap, nga mëngjesi gjer në dark. Të shëtisin dorë për dore kur ka diell edhe nat. Kur do kemi shumë edhe kur do kemi pak, Shta edhe Tupac. Bëhu princesha ime, bëhu ëngjëll që më mbron. Të fala zemrën time, tani qa tjetër kërkon? E di që je e imja, edhe kjo po më qetëson. Aeroplani im tani gjeti aerodrome dhe po ule. Të fal të gjitha lule, dua të jesh e lumtur që edhe unë të jem i lumtur. I dashuruar me një kukull, erdhi dita që do bëhesh e imja, edhe pse nuk jem arsi. Kam nevojë të të prek, të të ndjej, sepse ke tipin që unë e pëlqej. Kur jam me ty çdo gjë duket okej, dhe çokollata plasën këtej. Kam nevojë të të prek, të të ndjej, sepse ke tipin që unë e pëlqej. Kur jam me ty çdo gjë duket okej, dhe çokollata plasën këtej. Po edhe po nuk do, si do që të jetë, s'të mbaj natë, të kam xhaneti vet. Ndoshta është më mirë secili në rrugën e vet, duke kërkuar lumturinë e vërtet. Po edhe po nuk do, si do që të jetë, s'të mbaj natë, të kam xhaneti vet. Ndoshta është më mirë secili në rrugën e vet, duke kërkuar lumturinë e vërtet.